Ju falenderoj që u bët pjesë e intervistës për të folur për fillimin e shkollës, por edhe për një çështje të rëndësishme, domethënë lënda e parë e shkollës për librat. Si është situata, sa përqindje janë shpërndarë dhe a kemi mungesa aktualisht që flasim kur jemi vetëm pak ditë përpara fillimit të shkollës? Faleminderit juve për mundësinë që na jepni përpara fillimit të vitit të ri mësimor zyrtarisht dhe në të plot. Të japim një informacion më të detajuar rreth masave që janë marrë për fillimin sa më të mirë të këtij viti mësimor. Ju pyesni për librat shkollorë, ka prej datës 1 shtator që ka filluar shpërndarja e teksteve shkollore në të gjitha institucionet arsimore. Procesi i shpërndarjes është zhvilluar pranë institucioneve arsimore ashtu siç e përcakton edhe udhëzimi përkatës, por edhe në pika të shitjes së distributorëve. Kryesisht kjo është përdorur për nxënësit e arsimit të mesëm të lartë që i blejnë tekstet, përveç atyre 14 kategorive që përfitojnë librat falas dhe i marrin pranë shkollës. Ndërsa pjesa tjetër e librave kanë mbërritur pranë shkollave, nga informacionet që ne kemi marrë, pothuajse në masën 99% tekstet janë gjendje në shkollë, ndërkohë që shpërndarja ka arritur në masën 90%. Në disa zona mund të ketë të një masë më të ulët rreth 85-88% për shkak se prindrit i marrin tekstet në formën e paketës ditën e parë të shkollës. Dhe kjo mungesa është kryesisht në nxënësit e klasës parë, që nuk janë paraqitur për të marrë këto ditë të mësimit plotësues, dhe të klasës së 10 që kalojnë arsimin e mesëm dhe kanë ndryshuar shkollën dhe në momentin që paraqiten marrin edhe paketën e plotë të teksteve shkollore. Kemi risi këtë vit shtimin e gjuhës angleze në klasën e parë dhe në lidhje me këtë tekst ka pasur një garë që është hapur në fund të vitit shkollor, pasi u vendosë që gjuha angleze do të ishte detyrueshme në klasën e parë, u miratuan programet lëndore të klasës së parë, cila do të vijoj pastaj me klasën e 2 të 3 për të përcuar gjithë ciklin. U miratua plani lëndor nga ministri dhe ndërkohë u morën gjitha masat për kryerjen e procedurës së konkurimit për tekstin që do të ishte në përdorim, u përzgjodh fituesi, u lidhën kontratat me betuesit dhe gjatë kësaj periudhe ka vijuar shpërndarja, mund të ketë një problematikë për shkak të kohës së shkurtër që u zhvillua kjo proces, por data 27 do të gjejë gjithë nxënësit pajisur me tekste shkollore. Veç mungesës atë që ju thatë apo vonesës, ta themi kështu, të tekstit të anglishtes për klasën e parë, a ka patur edhe mungesa të tjera për tekste të ndryshme që mund të kenë pasur vështirësi për të pajisur? Nga distributorët nuk kemi pasur pengesa. I vetmi problem ka qenë parashikimi që kanë bërë drejtuesit e shkollave për sasinë e teksteve që kërkonin për shkollën e tyre, pasi ka qenë të rezervuar për shkak edhe të regjistrimeve, duke mos parashikuar saktësisht numrin e nxënësve që do të kishin në vijim. Kjo u kushtëzua dhe nga mënyra e procesit të regjistrimit këtë vit që ishte një risi procesi aplikimit të përmjet e-Albanias, që detyronte prindrit dhe nxënësin të aplikonte në zonën e vetë të banimit. Dhe duke marrë në konsiderat, drejtuesit e shkollave kanë qenë të rezervuar për të porositur një sasi jo të plot, po themi me një rezervë për shkak të marrëdhënieve kontraktuale, sepse distributori nëse prodhon kërkon edhe detyrimin për ta paguar, por me rikërkesat që kanë bërë shkollat janë plotësuar në korale dhe nuk ka probleme në lidhje me furnizimin e tekste në gjithë territorin. Në fakt, ky është viti i parë që përfitojnë të gjithë nxënësit nga klasa e parë tek e nëntë libra falas në përdorim. Sa është numri atyre që kanë përfituar dhe për të bërë edhe një përmbledhje apo si ta themi ndryshe një vlerësim të asaj që u ofrohet apo lehtësisë që i ofrohet nxënësve. Sa kushton apo rreth sa mund të kushtojë një paketë librash? Po, ministria ka mori masat që kishte në dispozicion për të gjithë përfituesit në arsimin publik dhe në atë jo publik për rreth 280.000 nxënës. Ndërkohë, përfitues sipas vendimit të Këshillit të Ministrave janë nxënësit e arsimit bazë në arsimin publik dhe shkojnë diku te 250.000 nxënës, të cilët kanë marrë tekstet falas nga klasa e parë në klasën e 9. Dhe për ta ilustruar, paketa e një librit klasën e parë për 6 tekste shkon diku te 3500 lekë për shportën e një familje, ndërkohë që për klasën e 8, klasën 9 kjo paketë shkon në 6000 dhe 6500 lekë të reja. Pra është një ndihmës që i vjen familje për të mbuluar
ato nevojat që ka. Ndërkohë që mbulimi ose subvencioni, mbështetja e shtetit për kategoritë nevoj nuk ndalet në klasën e 9 ose në arsimin e pas, por vjen edhe me kategoritë të tjera në arsimin e mesëm të lartë ose në shkollat profesionale. Janë rreth 14 kategori të tjera që përfitojnë tekstet falas në ato kategori dhe në total shifra e përfituesve për vitin 2021-2022 do të jetë rreth 280.000 zanës në gjithë sistemin parauniversitar. A ka patur denoncime të themi kështu apo raportime nga ana e shkollave, drejtorive të shkollave për rritje të çmimit të librave, keni vërejtur diçka të tillë deri më sot? Jo, në fakt udhëzimi dhe katalogu i librit përcakton qartë çmimin e tekstit. Shitet sipas çmimit që ka pas kopertinës me ato indeksin vjetor të rritjes së çmimit të librit në treg, duke I shtuar edhe vlerën e të vështës 6%. Pra, çmimi që shitet tek nxënësi është korrekt sipas katalogut të miratuar nga Ministria e Arsimit. Është shumë pranë, siç e thamë edhe fillimi I shkollës, duhet të ndalem edhe pak këtu tek masat e mëra, a do të ketë një rikthim me kohë të plotë të nxënësve në klasa, do të jenë me turne, si do të funksionojë kjo? Atëherë, në fakt ne kemi filluar me mësimin plotësues dhe kemi pasur në klasa mbi 60% të nxënësve në gjithë territorin, varësi të zyrës arsimore apo të zonës ku ndodhi shkolla. Ky proces ka vijuar për të evituar ato problematika ose ato boshllëqe që nxënësit kanë reflektuar nga mësimdhënia e vitit kaluar apo të dy viteve se u bën tashmë po dy vite që vazhdojmë me të njëjtën strukturë. Ndërkohë në datën 27 ne fillojmë gjithë sistemin me detyrim, pra është një procesi normal I mësimit dhe sigurisht udhëzimi I vitit shkollor ka parashikuar gjitha mundësitë në varësi të situatës epidemiologjike të pandemisë COVID-19 dhe ka lënë hapësirë për çdo shkollë të vendosi për skenarin që do të procedojë. Ne jo më larg se para dy ditësh ditën e anë kemi pasur një takim të ministrës me gjithë drejtuesit e zyrave arsimore drejtorive rajonale për të dhënë porosit e fundit për mënyrën se si do të zhvillohet procesi mësimor. Në udhëzimin e këtij viti është parashikuar që shkollat mund të përzgjedhin një nga skenarët që kanë përdorur vitin e kaluar në varësi të numrit të nxënësve dhe të hapësirave që kanë në klasën e tyre. Pasi kemi në fushi një protokoll të miratuar nga Instituti I Shëndetit Publik, I cili kërkon zbatimin e disa masave konkrete, qoftë në distancë, qoftë në numrin e nxënësve që mund të futen në një hapësirë të caktuar brenda mjediseve. Përdorimin e maskës, dezinfektantëve brenda mjedisëve, pra janë disa masa që shkolla duhet I marrë në konsiderat, pasi më e rëndësishme është ruajtja e jetës dhe shëndetit dhe pastaj gjithë të tjerat. Në këtë kuadër, udhëzimi parashikon disa skenar. Ashtu si kundër kemi vepruar edhe vjet, ku rreth 140.000 nxënës e kanë zhvilluar mësimin në orë 45 minuta pas një lloj problemi sepse janë në zona më të thella ose në zona rurale ku numri I nxënësve është më I ulët. Kanë mjedise të lira, sigurohet distanca 1.5 meter e nxënësit nga nxënësi, edhe këtë vit ato do të zgjedhin po këtë skenar. Jemi duke I mbledhur dhe ditën e internet e kalojmë gjithë paketet e gjithë institucioneve për mënyrën e skenarit që kanë zgjedhur. Sigurisht do të ketë mësim edhe me dy nën turne, në shkollat që themi kanë një numër të lartë nxënësish, dhe mësimi do të zhvillohet. Shifrën e saktë nuk mund ta deklaroj sot sepse jemi në proces të mbledhjes së thënave. Dhe ditën e njëjtë kemi raportimin përfundimtar për çdo institucion arsimor, qendër apo varse, për skenarin që ka përzgjedhur. Por është e parashikuar që të zhvillohet mësim edhe me 30 minuta me dy nëntune për të garantuar siç tash më sipër distancën e nxënësve nga njëri tjetri brenda mjedisit shkollor. Veç për shkak të pandemisë, ka edhe shkolla në kryeqytet të cilat për shkak të kushteve të dëmtuara nga tërmeti apo probleme të tjera, do duhet ta zhvillojnë mësimin me turne apo në një mënyrë tjetër alternative? Në fakt këtë vit janë shtuar disa shkolla në qytetin e Tiranës, të cilat janë një mundësi shumë e mirë për komunitetet e këtyre zonave që të evitojnë mësimin me turne. Konkretisht do të marrë zonën e Laprakës, Don Boskos, janë dy shkolla të reja me rreth 1500 nxënës, arsim në vjeçar apo arsim mesëm, por edhe shkolla të tjera që kanë qenë të dëmtuara që janë në fazën e inaugurimit dhe të plotësimit me bazë materiale për të qenë të gatshme në datën 27 për të pranuar nxënësit. Kjo do të lehtësojë shkollat që kanë qenë të mbikërkuara dhe funksionimi I tyre do të krijojë mundësi që mësimi të zhvillohet me një turnë, me dy nënturne, sepse dimë që në Tiranë kemi shkolla të mbikërkuara me nxënës. Dhe të evitohet mësimi me dy turne. Pra, të kemi mundësi që gjithë nxënësit ta zhvillojnë mësimin me një turn, në mungesë të hapësirave për të zhvilluar mësimin me dy nën turne, do të ketë këtë opsion. Të ndalemi pak edhe tek vaksinimi, një proces tepër I rëndësishëm ky për ruajtjen e shëndetit të mësuesve apo edhe të nxënësve.
Si ka ecur apo si ka vijuar kjo procedurë e vaksinimit të mësuesve? Sa përqind e tyre janë vaksinuar dhe pse nëse ka po heziton pjesa tjetër? Në fakt grupi I arsimtarëve ka qenë një nga profesionet që është konsideruar me risk dhe vaksinimi për këtë kategori ka filluar I pari pas mjekëve kanë qenë mësuesit që janë mështruar procesit të vaksinimit me dëshirë, me vendimin e fundit të komitetit ekspertëve u vendos që procesi I vaksinimit për mësuesit duhet të jetë I detyrueshëm ose në mungesë të vaksinës mësuesit duhet të paraqesë një certifikat të tamponit të kryer brenda një jave. Por unë them me kënaqësi që mësuesit e kanë pranuar me shumë dëshirë procesin e vaksinimit e kanë kryer vaksinën. Janë mbi 85% e mësuesve tashmë të vaksinuar. Ngelet një pakicë rreth 15%, por edhe nga kjo kategori që nuk janë vaksinuar ende, 6% për tyre janë mësues që e kanë kaluar ishtazi ose nuk kanë plotësuar ata fatin 6 mujor të kalimit Covid ose kanë një arsye shëndetësore të konfirmuar nga mjeku I familjes që nuk mund ta kryejnë vaksinën në këtë moment. Gjithsesi që them që të dhënat që ne kemi mbledhur janë të datës 16 shtator, besoj që ka evoluar situata dhe numrat do të jenë edhe më të lartë se shifrat 85% që unë raportova. Çfarë do të ndodh me një mësues I cili nuk dëshiron të bëjë vaksinën pa asnjë arsye shëndetësore? Si do të funksionojë me të? A do të lejohet ai të marrë pjesë? Është I detyruar sipas vendimit të komitetit ekspertëve të paraqesë një dëshmi që është jo pozitiv COVID-19, pra një tampon të shpejtë ose PCR që Për një afat kohor? Një javor. Ndoshta do të ndalesha edhe të rikthehemi pak edhe tek mësimi plotësues. Si ka qenë ai deri në momentin që flasim, jemi në përfundim, sa në ndihmë ka ardhur për shtunëzënësve? Atëherë, mësimi I plotësues ishte I studiuar mirë. Më gjatë vitit kaluar, gjatë fillimit vitit 2021, kur ne analizonim dhe ecurinë e procesit, duke parë dhe mënyrën se si është zhvilluar mësimi, kaluam tërësisht online për disa klasa, për një periudhë të caktuar u rikthyen prapë, sigurisht mësimi online për poshtë atyre mundësive që kanë nxënësit ka dhe problematikat e veta dhe askush nuk I mohon. U mendua që të bëj një analizë sistemit se ku çalonte ose ku ishin konceptet që nuk ishin asimiluar nga nxënësi. Dhe në periudhën e majit është filluar testime masive, ku ka marrë pjesë rreth 150.000 nxënës, këtyre testimeve pa vlerësim, me tema të nxjerra nga Qendra Shërbimeve Arsimore dhe ASAP që ka hartuar protokollet përkatëse ose listën e koncepteve që duhet trajtoheshin. Në periudhën e verës nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë u hartuan tre udhëzues për çdo cikël, arsimin fillor, arsimin e mesëm të ulët dhe arsimin e mesëm të lartë, duke parashikuar dhe orët dhe lëndët kryesore në të cilat do të zhvilloheshin orë plotësuese. Dhe u vendos që lëndët të ishin gjuha matematika, gjuha uaj për arsimin fillor, u shtuan pastaj në ciklin e lartë dhe lëndë të tjera siç ishin biologjia, kimia dhe fizikë, dhe mendoj që ky proces ja ka vlerë të zhvillohej për këtë periudhë. Procesi I pjesëmarrjes ose pjesëmarrja e nxënësve ka qenë e lirë, por tu dhënë mundësi atyre nxënësve që I kanë asimuluar ose kanë nxënës me rezultate shumë të larta që nuk kishin nevojë për të qenë në klasë, por me kënaqësi them dhe e përmenda edhe mësi për që kanë qenë mbi 60% të nxënësve që kanë marrë pjesë rregullisht në këtë proces. Sa I përket edhe plotësimit të kapaciteteve për mësues, a është hapur apo si po funksionon? Do funksionon në portalin apo është hapur në një konkurs I veçantë për të plotësuar edhe këtë orë suplementare? Atëherë, deri në datën 7 shtator janë kryer lëvizjet paralele të mësuesve në një zyrë arsimore, brenda një zyrë arsimore. Në 10 shtator ka përfunduar prodhimi I fundit I portalit që organizoi nga QSHA-ja. Kemi shpallur listat paraprake dhe sot përfundon dhe afati I ankimimit për të bërë shpallin e listave përfundimtare të kandidatëve për portalin Mësues për Shqipërinë që do të jenë në dispozicion gjatë vitit 2021-2022. Nga nesër, të I ditën e tjelë, çdo zyrë arsimore, në varësi të vendeve vakante apo provizore që ka, do të bëj punësimet si pas renditjes, duke ftuar çdo kandidat të pranoj ose të refuzoj vendin e lirë, deri në ezaurim të listës. Data 27 do të gjej çdo institucion arsimor me mësues brenda klasës. Sa kuota të lira janë dhe sa fitime? Në fakt duhet të jenë rreth 1700 kuota të lira, për çdo profil vendet e lira janë shpallur, qoftë në faqen e zyrtare të institucioneve arsimore vendore, zyrave vendore, por edhe në faqen e portalit Mësues për Shqipërinë, ku nëpërmjet një aplikacioni mund të gjeni lëndën, zyrën dhe numrin e vendeve të lira
që gjenden atësyrë. Ndërkohë, çdo kandidat mund të bëjë verifikimet online për ecurinë e punësimeve. Pasi hynë me profilin e vetë dhe shef renditjen e kandidatëve që ka para apo pas vendit vetë. Pra mund të verifikoj çdo person nëse bëhet një padrejtësi, një parregullsi, mund të reflektoj dhe sigurisht drejtoria e përgjithshme dhe organet e varësisë do të jenë për të monitoruar, inspektuar dhe vlerësuar çdo procedurë që ndiqet në territorin e Shqipërisë. Ju falenderoj shumë. Faleminderit.